Edward Snowden kalon të kuptohet se është i gatshëm ta pyesin në Gjermani për aferën e NSA-s. Po, a do të kishte kjo e mundur juridikisht? Disa politikan vendas kanë hedhur idejnë që njerëjot as të kërkuar nga Amerika t'i jepet azil. Ajo që një javë më parë dukej në rastin më të mirë teorike, tani po merr trajtja konkrete. Një dëshmi e 30 vjeçarit në Gjermani nuk t'i ngollon dhe aq e pamundur. Por nëse do të arrinte të udhëtonte Snowden, do të humbiste statusin azilantit dhe kur të kthehej në Rusi do t'i duhet të paraqiste edhe njëherë kërkesën nga e para.